La zgushi, kam patur mundësin t'i qasem këti personaliteti, të bizetoj me të, të më tregonte shumë çka, jo vetëm për estetikën, për jetën, për shkollën, për femrat, dhe kurdoher krenar, fodull, diktator, në fakt perandori mendimit lirë. Në korrik të vitit 1981, Mario Ashiku, regjizor në Pogradec, sigurisht i dënuar nga Instituti Arteve, me trupën e aktorëve kishte përgatitur një shfaqje me poezitë e Poradecit. Më kishte ardhur zgalemi në dorë. Bizedova me doktorin Misto Marko, Miki Lazgushit, burriditur. Shkojmë te Thomaki, miku tjetër më i afërt. Thomaki kishte një si studio i thënçin, që punonte si piktor apo ekzekutues i plakateve apo lajmërimeve të qytetit. Pasion kishte plakatet e filmave. Lazgushi aty në studio kalonte orë me Thomakin, po aty në një nga ato magnetofonët që shprëndau lidhje shkrimtarve, her pas here Lazgushi recitonte. Nuk di se ku duhet t'jenë ato leximet poetike me zërin e ti. Për ta bindur për intervistën, vajtëm takuam shokun e ti të fëmiris, nuk qitira, që ishte me pushtet, ishte nën kryetari degës brendshme. U vendos që të nestrëmen, Lazgushi, shoku Nuçi dhe doktor Misto do takoheshin në Drilon. Aty ishte qetësi dhe bukur, ishte vendi ku pushon të shoku Enver. Ne si televizioni bindëm pasi shoku Enver vinte në gusht. U takuam dhe biseda me shtyre ishte e lirë, me shokësh të përditshëm. Erdhi edhe rakia Perla, apo moskat që i kishte qej. Duke xhiruar ishte krejtësisht i lirë në mendimet e ti. Me kamerën e Stefan Gajos kemi xhiruar gati 2 orë. Në një çast më thot për Naçin, kameramanin, po ky çmërri si vuf, nuk flet fare. Me shumë bizedave citoi për Kosovën. Kosova luftë skënderbejane, do të vuaj se nuk e kaloi rilindjen, as një popull nuk zhvillohet pa kaluar rilindjen. Mëtej më thot, unë poezi nuk e shkruaj, po nuk lëvizi guri milirit, a e diti kush është guri mullirit, po i them, pa pritur më bërtiti, as gjë nuk di, unë heshta, ata që adinin hukjet nuk reaguan, por doktor Misto i tha, zoti Lazar, ati nuk i thoshte njeri Lazgush, veç se zoti Lazar, ky e di se është i shoqi Natashës, ah, më tha, ajo është e mirë. Në bizetë e Sipër përmendi vetëm Ismail Kadare, kuptohet për mirë, dhe emra botror, Lermontovi, Hajnen, Leopard. E diti, asa libra kanë shkruar këta, unë ngrita supet. Nga Njëck, më tha, dhe ngriti gishtin e vogël, sepse poezia nuk është artë që bëhet me porosi. Unë që bëj një poezi rri me muaj apo me vite, më thonë mua pse nuk shkruan Lazari. Ja shkorva unë për Reshit Qolakun se e njihja dhe thash, hajde o Reshit Qolaku, shtive 7 evra vetet. Përse e shkorva kështu? Se ishte trima i. Ka intervista u transmitua 31 minuta në TVSH dhe 30 minuta tjera i sinkronizova dhe i dorzova në arkiv, pasi ishin mendimet lira, që sigurisht nuk do t'i pranonin për të shfaqur në atë kohë. 10 vjetë më vonë, më 1991, shkova në arkivin e TVSH-s, i kërkova ato materialet sinkronizuara, të gatshme, për transmitim, por nuk e gjeta filmi. Kur u shfaq dokumentari për Lazgushi në një festival të filmit, zbrisja shkallë të Palatit Kulturës me Viktor Gjikën, që kishte ndorë kupën e festivalit, me dokumentarin 4 këngë për partijën, dhe më thotë, kjo kupi takon të Lazgushit, por partija i merë gjitha. Kthehem të koha me Lazgushin, në mbrëmje të asaj dite aty ku shot turizmi, që i thonë, po shtisnim 5 vetë, thot doktor Misto, po frim gjoli, zoti Lazar, ikim, jo, thot, dhe ma kap dorën e më tregon se poshtë këmishës kishte karton për të mbrojtur nga era, nuk ka që mbën era, jam i mbrojtur, dhe pak më tej në zorjorën nga gjepi një kostumi të vajtur, ora ishte një orkineze të avolime, i ra nga dora, unë u përkula edhe e mora, e vurin vesh dhe tha, gjene punon, që më shikoni që ditur, më tha, ora për të treguar kohën është, jo për të krekosur me orë të shtrejta. Kjo e bën punën për mua dhe e futin gjep. Kuptohet, kur ishte me të a i fliste, fliste dhe tregonte pafundësisht ngjarje me një kujtesë fenomenale. Një jakush ishte Lazgushi për mua. Më shumë se legend, jo një njeri, një magji, që vazhdon tendet në mendjet e çdo pogradecari. E dini që një herë sollën nga spitali të vdekur, por pas ca orë shumë ngrit nga arkivoli dhe tha, jam Shën Lazari, nuk di të vdes. Ky ishte Lazar Gusho. Shumë komë vonë, së bashku me Natashën, përgatitëm skenar për filmin artistik. Vajtëm takuam Marien, të bijen,
për leja autorsie, beti vetëm një dëshirë, skenari rinësirtar, si që rinë kryuësve, shumë e shumë vepra tjera. Kështu shkruan me Vlan Shanaj në publikimin e dritare.net. Të shumë t'janë autorët që ruajnë mbresat pashlyeshme nga takimet me Lazgushin, por më mirë se këta është familja ajo që ka njohur brendin e këti njeriu. Për shembul, vajzë e ti Maria në bashkëbizetimin me gazetaren Besmira Gjaferasi ka sjell detaje interesante të cilat i ka publikuar Shqiptarja.com. Dëgjoje në rëfimin e Sëbijës. Kur ishte babi gjallë, ne nuk festonim ditë lindjet, por ditë në emrit. Edhe vitin e ri nuk e kemi festuar vetëm krishtlindje. Herë theme vete, fati e caktoi që unë t'jem vajzë e Lazgush Paradecit, dhe kjo është për mua si t'ka për shtjellin me dorë, por nga në tjetër është një dhimbje e pamatë, referuar kohës kur jetoj i matë, pasi e jetoj në një kohë që nuk i përmëndej emri, dhe mendoj një poetit mos i botohi vepra, një njeri u poliglot si që ishte baba im dhe me një kultur t'ja zakonshme. Procesi i krimit është një magji dhe me këtë magji ishte imbarsur baba im. Procesi i krimit është një gjë shumë planshe, shumë dimensionale dhe duhet ta kuptosh, sepse nuk kam dëgjuar deri më sot asnjë artist të flasë kush është procesi i krimit. Pasi baba im thoshte gjithmonë, asnjë ditë pa lexuar një faqe. Nga ana tjetër, dashuria është çmenduri. Që të futet poeti në procesin e krijimit duhet të shmanget nga arsyeja njerëzore. Poezia është forma më e lartë e artit dhe e para nga të gjitha tjera. Një libër me poezi, thoshte babai, është një libër formimi, ndërsa një roman është një libër bashkëbizedimi. Baba im, duke u rritur në një familje të madhe në Pogradec, ai e dashuronte familjen, e donte shumë. Për mamin tim pas vdekjes thoshte, ishte kaq e mirë sa nuk ma prishi kur. Mami ishte një grua që e kuptonte çfarë ishte procesi krijues. Njeriu nuk realizohet vetëm me familjen. Kur ti realizon vokacionin tënd të shlumturia, ruaj një ditar që ne e bëm me rastin 100-vjetorit të lindjes babai tim, dhe ai është një ditar i letrave të dashurisë të mamit dhe babit. Po, ai ishte korrespondent dhe ditar dhe të shoqëruara bashkë me data, sepse babai ka mbajtur ditar gjatë gjithë kohës. Madje babai kishte një veçori, bante kopje të letrës që niste. Korrespondencën e Mitrush Kutelit dhe me Azdrenin, kështu i kam botuar. Ai nuk ishte një person, ishte një personalitet. Edhe pas kësaj që i thonë se erdhi demokracia, që se besoi se është demokraci, babai nuk ishte dhënë ajo që i takon deri më sot. Nuk bëhen kështu gjërat. Ka njerëz të mëdhenj në çdo vend të kulturuar të botës, por ne me sa duket nuk bëjmë pjesë në këto kombe. I institucionalizojnë personat e veçantë që kanë, në kuptimin që i trajtojnë si një institucion, sepse ai vazhdimisht thoshte kur ishte gjallë, kujdestarje dokumentave të mia të jetë nëna Shqipëri. Janë mbi 25.000 flet dokumente dhe objekte nga trashëgimia e pasur e tij, dhuruar nga familje poetit, në fondin e arkivës qendrore të shtetit shqiptar. Ja pra, ky është Lazgush Paradeci, filolog, përkthyes, shkrimtar dhe pionier i letërsisë moderne shqipe të shekullit 20, i cili u nda nga jeta në moshën 88 vjeçare, në 12 nëntor të vitit 1987. Faleminderit.